Kem prezantu shumë prona deri tani anë kënd trojeve shqiptare. Pronë ma luksoze se sa këtë që do e prezantojmë ende ne nuk kemi prezantuar, por edhe jo sigurisht keni dëshirë me jetu në një pronë të tillë. Kjo nuk është shtëpi, është një pallat i tërë përbër prej 750 metër katror, e ndërtuar në parcel prej 6 ari. E nëse pyetni për lokacionin, është në vendin më të mirë, e më të vizituar, e më të bukur në Kosovë, në Prizrenin ton të dashur. Keni çka me po, mos e humni as një sekond nga kjo pronë. Mund të duket version i gjatë i një video, mirë po një pallat i tërë, sikur kë e don një prezantim në detaje. Duke filluar nga dera e hyrjes që është komplet punim dore, e vetëm pjesa e bravave janë të sjellura nga Japonia. Të dy krahët e bëjnë një hyrje madhështore. E kjo këtu komplet kati i ka 250 metër katror vetëm përdhesa. Galeria është e hapun sa 2 kate. E kjo e bën edhe ma madhështore këtë super shtëpin që ne po e prezantojmë. Saloni përbëhet prej 2 nejave. Neja këtu ku e shehni që është pjesa fizike e ndarë me galeri, ku komplet këto ulset këtu që i shehni janë të vjetra, mirë po janë shumë të shtrejta, e të prodhuara, e të importuara nga Zvicra. Çdo detaj që e shehni përveç këtyre këtu, që janë të prodhuara në Kosovë, dhe të vendosura në pjesën e dytë salonit, pjesa tjetër është komplet import. Perdet i kemi nga Dagi Perde, që janë prej perdeve më të shtrejta. Dyshemen e kemi të punuar me pllaka mozaik. Te pjesa ndarëse këtu e shehni që është edhe mermeri, që jep një ngjyrë të hatashme komplet shtëpisë. Pjesa këtu që edhe nëse je muzikant, e dëshiron të praktikosh pjesën e pianos, këtu e ki kondin shumë të bukur. Kuzhinën e kemi komplet private, një kuzhinë madhështore, me një ishull në mes, i punuar komplet me mermer. Anash i kemi edhe dollapa për vendosjen e shumë enëve tjera. Kuzhina është minimaliste, mjaft moderne dhe shumë e bukur. E ndriçim e kemi anomon këtë shtëpi, mënyrë që rrezet e diellit ka do që sillesh, këto e gjejnë vendin. Në mes e kemi edhe kaminin me dru, ku dimnin këto e shijon në maksimum. E tryezarinë e bukës e kemi vendos në këtë pozicionin këto. Ulset janë stil bretëror për 10 persona, mirë po këto edhe më tepër mund të ngrejnë ushqim shumë shlirë. Pamjen, doa të regojmë jashtë se çfarë pamje ka kjo pjesa këtu ku jemi. Se cili detaj ju të regua që është më i mirë se tjetri. E nëse dëshironi me shiku ndonjë serial tuaj të preferuar, ose ndonjë film me antar tuaj të familjes, televizionin e kemi nga brendi Sony 75 inch, që ja u mundson formatin më të mirë televizionit. Kjo është dhoma kryesore e gjumit, dhoma e qiftit. E vetëm kjo dhomë gjumit i ka mbi 25 metër katror. Hapësira e shtratit është aty. Garderobën e kemi këtu. E nëse pyet për këto 2 dyrt, shehni, banjo ma të bukur. Për një dhomë qifti, jam i bindon se nuk e pa. Përveç xhakuzit, tushit, lavamonat, shehni edhe pllakat se çfarë ngjyre të bukur e ka. E vetëm kjo banjo është e madhe sa një dhomë. Përmes këtij super korridori e kemi ndoktu edhe një hapësirë të veçantë për lexim. Këtu e kemi dhomën e dytë të gjumit. Edhe dhoma e dytë
është e mjaftueshme qoftë për një çift, qoftë edhe për fëmijë. Shehni se sa dritare ka edhe kjo, orientimin e ka të hapur dhe dritarët janë në formë harkore, e veçantë, e secilës dhomë është që jogit janë shumë të rrallë, i ki me ujë. Po sa bjen me fjetë, doket sikur je në mes të detit. Mund ta provoni kur të vini. E kjo është dhoma e tretë e gjumit. Dhoma e tretë ka pamje të veçantë. Pamjen e shohim me vonë. Shikoj e banja. Kjo është dhoma e katërt e gjumit. Secilën dhomë ne e kemi përshtatë për secilin fëmijë ose antar të familjes, e jogat nuk keni pse ankoheni. Secilin jogi ne e kemi me ujë të importuar nga Zvicra, të ofron një rehati të përkryer. E nëse pyesni se me çka e nxen ose e ftuf këtë pallat, ne u themi që 12 klima janë të vendosur në 12 hapësira. Nga brendi Visman me pumpë termike, ta bën akull, por edhe sahar nëse të lyp shumë ngrohtësi. Ka ardhur momenti ta zbulojmë se si duket ky pallati prej 750 metër edhe nga jashtë. Kjo është pallati për cilën ne ju folëm deri me tani. Ashtu siç duket madhështore mbrenda, ende më madhështore duket edhe nga jashtë. Është stil mbretëror. E nëse thu po jetoj në shtëpinë e bardhë, kjo është adresa. Eja ta shohim komplet edhe nga jashtë. Pjesa e garazhimit, rampën e kemi rregullu mjaft mirë, ka pjerësi shumë të lehtë dhe është komplet e gravuar në mënyrë që edhe dimnit me veturën tuaj ju me dal shumë shlirë. Garazhat i zen për afërsisht një 5 vetura shumë të mëdha. Mirë po ne nuk e kemi lënë klasike vetëm garazh. Në këtë pjesë të garazhimit i keni 250 metër në tanësi, ku ne e kemi ndarë një udë këto, shkojmë e shohim. Por nuk është vetëm udë klasike, e kemi një mini kuzhinë vogël, një shporet të druve, mënyrë që me të ngjallat nostalgjin kur kemi qenë edhe varfër. E kemi një shporet këtu, mënyrë që ti me pas full privatësi kur keni edhe ndonjë shaher, mënyrë adhëtare, mi shiju muzikë folklorike në maksimum. Këtu e kemi edhe banjon, që është po ashtu e rregulluar mjaft mirë. E kemi me tush dhe gjitha pajisjet e tjera. E kemi dhomën teknike aty, ku e kemi edhe lavanderi, pumpa termike është e vendosur aty. Dhe e kemi edhe një depo shumë të madhe këtu, ku kejt gjërat që ti punon gjatë tërë ditës mund t'i vendosësh këto. Në pikat të shkurta, kjo është pjesa e bodrumit, 250 metra, përdhesa ke 250 metra dhe kati i parë ku ken dhomat e gjumit 250 metra. Në tanësi 750 metër katror i pat pallati. Tash po futemi në pjesën kryesore të kopshtit të këtij pallati. Duke filluar nga këto, e kemi grillin ose skarën dhe e kemi nejen ku posa ta përfundoni grillin, këtu e keni mundësinë me shiju darkën. Në hije. E kur të zhegiteni,
E gjeni freskin në super pishinën të cilën ne e kemi full privatësi. Shihni se çfarë ambienti madhështor e kemi krijuar për këtë pallatin që sapo e prezantuam. Tregomni ju mu, a meritoni një shtëpi të tillë të cilën keni punuar aq gjatë? Nëse veç i keni 1 milion euro, shtëpia 750 metër katror me 6 ari tokë e në afërsi të qendrës qytetit ose obi qarshis, do të bëhet e juaja kështu siç e prezantuam, pa munguar asgjë, vetëm teshat e trupit dhe eja e jetoni me familjen tuaj. Vend madhështor në një ambient tejet luksoz. E ke merituar sepse ke punuar gjatë për një pallat të tillë.